Lideri i Koreas së Veriut Kim Jong-un u zotua për mbështetje pa kushte për Rusinë në luftën e saj në Ukrainë, duke thënë sa i pret që Moska të dalë fitimtare, raportoi media shtetërore në Penjan më 5 qershor, gjatë një takimi me zyrtarin e lartë rus të sigurisë Sergei Shoigu të mërkurën. Kim Jong-un tha se Penjani do të mbështesë pa kushte dhe do të përkrahë Rusinë duke mbështetur politikat e saj të jashtme për të gjitha çështjet politike ndërkombëtare që përfshin problemin Ukrainas. Kim Jong-un shprehu pritshmëritë dhe besimin se Rusia, si gjithmonë, do të fitojë. Sipas raportimit, palët rënë dakord të vazhdojnë zgjerimin në mënyrë dramatike të raporteve. Korea e Veriut është bërë një nga aleatët kryesor të Moskës gjatë luftës që Rusia nisi mbi 3 vjet më parë. Penjani ka dërguar mira trupa dhe armë për të ndihmuar Kremlinin që do të bojë forcat ukrainase nga rajoni kufitar rus i Kurskut. Vitin e kaluar Rusia dhe Korea e Veriut nënshkruan një marrëveshje ushtarake që përfshin edhe mbrojtjen reciproke gjatë një vizite të radhë të udhëheqësit rus Vladimir Putin në Korenë e Veriut. Gjatë një vizite në mars, Shoigu lavdroi marrëveshjen duke thënë se përputhet plotësisht me interesat e të dyja vendeve.